Edhe ej, qëtë në naj telefon, mësë qëtë në lakë, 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 qëtë në ju mbaro, zotin. E kemi Piano Parfum, Mobiori, e kemi Pi Hipsit, Ofirta, gjithë shkani, edhe Dini Dent, pastrim 1 plus 1, më nëshme marrë dikon me viti, më shkumi pasurit. Që kjo kema Mobiori. Mobiori. Hai, e ta shpytja është, qysh ma kështë shqit ti mund që ta? Qfar reklame i kështë bo? Qajle një arë kështë qka është? Po këta thash, nuk më i më shqit se thash kjo bo e jemi, apo? Po pyta është fa reklame i kështë bo. Po. Në është një përqmim, së vëdi, po... Lira, të mira. Të mira. Po, të ta jiri mas liri. Hajde. A bedon një paket, po. E që lap i mobil shoporet, është një surpriz, edhe jo kësha preferu me bli, me sfar do loj smimi se preferoni me bli jo. Po, po e tash edhe ti përndo këtë dhe në fitu diska. Jo, a bedon ti me fitu diska. Se pja me e durot kësoj, edhe kam, kam ires. Zari 3 shpërblime të tuna. Qka, ko? Qka? A kini edhe ju shpërblime? Zari 3. Ta shëdhërot, ta fejt në dhërot. Që që? Koko! Qa ko aje? Me hume, të me siguri... Para, qa e? Po që dhem me lejthi, apo ora indionë. E ti shatë ka që lua të këshyrim? Hajde të shuhim. Ju karo bingo! Ajo për veti pas këtë morë rushtot e sajnë. Më shkanë sajnë të me ora indionë. Po, mësja... 7 motar e kila. Mësja u hasanë të dirin. Asë të se di që go. Shka komër. Ajde. Kush dhe se... Ose sfar do të lej dërote së është, na kena mja budi kusë. Për muzat. Jo, jo. Në një herë. Në një herë. Në një herë. Që të shukë? Përshëndetje. Që që farë djemë të mirë këtë kamerë? Shumë kanë Gjermanisë. Hajde ti. Qëtëre, qëtëre. Hajde, hajde, hajde. Një dhurat? E ka fitu një dhurat, për të mja bo dikuj tjetër. A di shysh, ko ka në fok e jutja. Marë mërë nga për veti muzikë të anje. Do këtë për do me mirë të mua, për do me fitu një dhurat. Që po që fa legende ku ka këtë djoli? Një shumë e lujtë, ka fitu vetë për do mja bo dikuj tjetër. Dzinzarë ko ka. Qarë Alvina, sot në pej, e ka fitu një camping speaker. Kur të është në rrugu, e lirë me bëtot, e lirë me shumë guzik. Eksash. Pas të harru bëdhe një të me vojnë. E, bjam, me kullu u shumë këge. Kër të është në rrugu. Oj, që vizë këta shumë ko. Nga klan Kosovo. Që të kam bit? Në kam bit në ishtinit të imë ti. Se që to, gjithë që ka në putin një alon të një dhe dyve me shku bashkë. Qa to kështë të thonë, një pja se ko kanë maraklit ushqime. Zerin, me këta djemë po e përfundojmë. Orit. Hajtë se e më mbuqet. A dhe ej, qëtë në naj telefon, mësë qëtë në lakë. Qëtë në lakë, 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 qëtë në lakë,